përfundimi. Aylar geçti. Me kalimin e kohës foshnja në barkë të nënës formësohet dhe rritet. Bëhet i gatshëm që të delë në botën e jashtme. Tani ka ardhur koha për etapën e fundit, për lindjen. Por foshnjën në barkë të nënës e pret një rrezik shumë i madh. Që të delë foshnja prej mitrës së nënës, duhet të kaloj mes eshtrave të legenit në trupin e nënës. Ky është një rrezik shumë i madh për foshnjën, sepse gjatë lindjes koka e foshnjës do të ngushtohet në këto vende të ngushta dhe mbi kafkën e kokës do të bëhet një shtypje. Por për të mbrojtur shëndeti i foshnjës është paraparë edhe një sistem mbrojtës. Eshtrat e kafkës së kokës së foshnjës janë të buta dhe nuk janë të përforcuara njëra për tjetrën sikur se të njeriu i rritur. Për këtë shkak, gjatë lindjes eshtrat bëhen elastik. Gjatë këti elasticiteti, shpastirat mes eshtrave gjatë këti elasticiteti pengojnë dëmtimin e kafkës së kokës. Falë kësaj, kafka e kokës së foshnjës dhe truri i saj pa u dëmtuar lindi shëndosh. Në muajt e arshëm, kafka e kokës do të përforcohet dhe foshnja do të vazhdoj jetën në një mënyrë të shëndosh. Ngjarjet e treguara në këtë film i kanë përjetuar të gjithë njerëzit. Të gjithë njerëzit janë hudhur në mitër të nënës si një spermë e thjeshtë. Këtu fal kushteve të përgatitura në mënyrë ekskluzive, është të bashkuar me qelizën ve e më pastaj kanë vazhduar jetën si një qelizë. Allahu Gjeleshanuhu ua ka formësuar trupat e tyre dhe ato për një qelizët e fogull i ka kryuar si një njeri të kompletuar. Të menduarit rreth kësaj të vërtete është obligimi çdo njeriu. Edhe ju e keni për obligim të mendoni rreth krijimit tuaj dhe të jeni falendërues ndaj krijuesit tuaj, Allahut Gjeleshanhu. Nasıl var olduğunuzu düşünmek ve sizi yaratan Allah'a şükredici olmaktır. Mos haroni se Allahu Gjeleshanhu, i cili njëherë ka krijuar trupat tana, pas vdekjes sonë do të na krijojë edhe një herë dhe para tij do të japim llogari. Kjo është shumë e lehtë për të. Çok kolaydır. Kendi yaratılışlarını ata të cilët kanë haruar krijimin e vet dhe mohojnë Allahun Gjeleshanuhu, në ditën e gjykimit do të jenë në një huti të madhe. Allahu Gjeleshanuhu për këto njerëz në Kur'anin famular të flet kështu. A nuk mendon njeriu se ne e krijuam atë për një pikë uji, sperme, kur qiej ai kundërshtar i rrept? Ai na solli neve shembull, e haroi krijimin e vet e tha: kush i ngjall eshtrat duke qenë ata të kalbur? Thuaj: i ngjall ai që i krijoi për herë të parë. E ai është shumë i dishëm për çdo krijim. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون